përfshirë brenda edhe heroin dëshmorin e Kosovës Ilir Konushevci. No? Janë vrarë shqiptar në Tejku Firit. Po vrasja Ilir Konushevci si ndodhi? Pjesë e këtij skenari. Unë e kam pas bërë dhe atë emision. Sigurisht që ai ishte shitur. Pra është dhënë informacioni që ai po lviz, e po lviz me armatin. Ai ishte vërë bashkë me Hazir Malën, me mjekun e Bajram Curit Hazir Mala, i cili e ka marrë të plagosur dhe ka transportuar në kurris për më shumë se 1 kilometër gjysmë. Dhe autorët janë kthyer prapë, i kanë vrarë të dy, i kanë futur poshtë urës, i kanë mbuluar me gurë. Pra synimi i autorëve nuk ka qenë thjesht vrisni diku në Shqipërinë. Ata kanë menduar që ky ka një shumë të madhe parash dhe kanë shkuar për të marrë paratë. Sepse në Tiranë ata e dinin që një shumë bëj fjalë për një shumë diku tek 1 milion e gjysmë dolçmarka, dolçmarka ishin atëherë. Mirë, po Ilir Konushevci nuk ishte njerëj që mund bënte gabime të tilla. Dhe prita që u bën ndaj tij, e cila i kushtoi jetën edhe Hazir Malës, babai të shoferit Fatmir Hakle. Me mos gaboj të nesëmën dhe një ditë mbrapa, personat që kanë kryer direkt vrasjet janë ekzekutuar. Dhe njeriu që ka marr hak, pra, që duhet ta ka qenë Fatmir, a? Ka qenë Fatmir Hakle. Dhe nuk e ka bër sepse në atë kohë nuk vepronte shteti aty. Aty ka vepruar vetë gjyqësia. Dhe duket sikur po flas për ngjarje që ka ndodhur në Guayaquil të Ekuadorit, po ndodhi në Tropoj. Dhe kjo gjë krijoi atë situatë aq të vështirë. Dhe kjo gjë e bëri i bëri Haklajt armik publik për Sali Berishën. Po mendon se ka pos dhe Haklajt pa. u bën barre rënd edhe për të majtën, edhe për kryeministin Fatosnanë. Dhe Haklajt ka patur një marrëveshje që është bërë në Hotel Rogner. Berisha përpall ka patur kryeministin Majko dhe zotin Meta. Në atë marrëveshje në Rogner është vendosur fati i Hakleve, që në moment ka filluar eliminimin ndaj Hak. Shteti nuk u përfshi vetë, por la krahun hapur. Pra, mbylli syt. Dhe i la kundështarët e tyre të ja zgjesonin Hakle. Nëse Hakle kishin bërë krime, dhe kishin bërë krime, po duhet të gjykoheshin dhe të ekzekutoheshin, të burgoseshin, të dënoheshin. Po, absolutisht. Por ne sot nuk e dim, Ilir Meta ka thënë ai kryeministit, nuk po vriten vetëm vrasit tha e Zemajdarit, por po vriten edhe vrasit e vrasësve të Azemajdarit. Pa shikoj si ka shkuar zinxhiri. Dhe pa ka pas gjesht Berisha në vrasjen e Ilir Konushevcit. Nuk mund ta them këtë gjë, nuk mund ta them këtë gjë, por njerëzit që janë përfshirë në atë histori kanë qenë mbështetës tim. Nuk mund ta them që Berisha ka patur lëvizje sepse Ilir Konushevci thash ishte një personazh lëvizjet e të cilit nuk mund t'i mësonte do kushdo, sepse ishte shumë kujdesshëm e para, e dyta. Në kohën që ka ndodhur vrasja e Ilir Konushevcit, Sali Berisha nuk ishte në pushtet. Sali Berisha ka në përgjegjësinë e vet me